familjet e viktimave në Shkodër në këtë akt terrorist të krimit organizuar i cili drejtohet me regji në babloku i Surrelit dhe duhet ju them që në Shqipëri rendi, siguria dhe qeverisja ka rënë, fatet e saj do të jenë në duart e opozitës së bashkuar dhe socialistëve të ndeshëm të zhgënjur nga kjo keq qeverisje, të gjithë janë të bindur që bandat në Shqipëri, në Shkodër, në Tiranë, në Durrës, në Elbasan, në Vlorë dhe kudo, janë bërë njësh, kanë marrë pasuri marramëndse, tendra korruptiv, drejtojnë trafiqet e drogës, emrojnë ministra, drejtora të përgjishëm, drejtora policie dhe ndërhyjnë drejt për drejt te kryeministri për blerjen, manipulimin, presionin ndaj votës së lirë. Prandaj jam këtu për t'ju thënë, imagjinoni, policia e shtetit, jo vetëm në Shkodër, por dhe kudo, jashtë misionit të saj, ndërkohë që në mënyrë banditeske, në antikushtetuese, antiligjore, me maska, me kapuç, me xhinse, pa numrin identifikimi, pa vendim të gjykatës, arrestojnë me filmim, me urdhë të kamikazëve të Ramës, ministrit e drejtorit përgjithshëm, arrestojnë në mënyrë banditeske ish presidentin e Republikës Shqipërisë, ish kryeministrin, ish kryetarin e parlamentit, garantin e kushtetutës, Ilir Metën, që të gjithë e njohim për patriot dhe me vlera të mëdha. Gjerasin që Ilir Metës t'i urojmë sa më shpejt, pavarësisht drejtësia me regji dhe kapur nga Rama, lirim të shpejt dhe shëndet, dhe garantojmë që do të punojmë fort si Parti Lirie, si opozitë bashkuar për fitoren në zgjedhjet e ardhshme, duke ju premtuar që përveç 5 prioriteteve që ka Partia e Lirisë, një prej tyre është rendi dhe siguria në Shqipëri, dyfishim i pagave për policinë e shtetit dhe vendosja paradrejtësisë në pranga të gjithë banditëve të lidhur me politikën, me rilindjen, me bablokun e Surrelit, ashtu si që tha dhe dije në emision, opinion, duke thënë që nuk është Amerika që ka bërë reformën drejtësi, por është ky duke i treguar në nocë rrokun Amerikës. Pra ky ka kapur drejtësinë, ka kapur spakun, prandaj ndodhen arrestime politike ndaj liderit historik Sali Berisha, ndaj ish presidentit Ilir Meta, Ervin Saljani, rëmbimi politik i Belerit që sot është eurodeputet e më radh. Të bashkuar, të dashur qytetar, antar të Partisë Lirisë, të opozitës së bashkuar, jemi më të fortë se kurrë për një përballje.